出た。Që që dera nuk je? Kom be, amë, shumë me zartë të qilë të e dera. Ok, si, emnin? Agon. Dimi Agona ka, cëllë Agoni? Agona me ati jam be, Ok, prezenta. Jam student i vitit parë, më studiu biologi. Veç pa, diplomë në këki e, se pa diplomë nuk hejët. S'kom diplomë, amë, më ka që uaj. Cëllë jaj? Aj be, di ishte, aj. Qeli. Qeli? Po be. Qil të gjata mas? Po. Ha, be, ej, be, aj. Urime, urime, u pranove. Pranove? Nuk ka lidhje se nuk e kje diplomën. Diplomën dhe bot kada kada. Te me rrëk. Ama të ma bësht të majrë. Shes ju pranove, po, në unë gjështë qëta. Të ndaj. Se nuk ka arde. Më thanë dhe të abejma të sekretarje që nuk ma kam pranë. Ama para se më hunsh, thajre tjetëri. Dalë të thajtë. Pa tjetëri. Tjetëri. E, më reagon, më reagon. Më në gjukur jetë qëta. Merita. Merita. Urnoni. Ullu. Prezenta. Unë jam Bilirton Airulaj, jam nga qyteti. Shkollimin fillor dhe të mesëm kam kryer këtu, ndërsa fakultetin e gjuhës shqipe dhe letërsis i kam kryer në Prishtinë. Kove të fundit kam mbaruar me sukses edhe doktoraturën në Tiranë. Nuk ka shumë kohë para 2 javë, domethënë kam kryer edhe doktoraturën. Gjithashtu në biografinë time mund të shihni edhe një varg punimesh dhe analizash të cilat i kam bërë pas studimeve. Gjithashtu kam të botuar edhe disa poezi të cilat i kam shkruar vetë. Dhe kam pasur fatin që poezitë e mia të përkthehen në 12 gjuhë të huaja. Po. Ka edhe disa punime tjera i keni aty në biografinë time. Po, Blerton, te bane diplomën këta. Urime bile në nota ti pas kishëm mëra. I falenderoj. Po, mëherë më Blerton. Mëherë me gjallë, biletën ku e kjetë? Më falni për cilën biletë e kene fjallë. Librezën ku e kje, Blerton. A, librezën e shëndetsis, po e, kam. A, no, no, jo, jo. Librezën e partijës, Blerton, kjo e kje. Fali, po nuk mere me partijë, unë mendoj se kështu jam më rahat. Unë kam biografinë time, cila flet më te për sartë. Ja, more, Blerton, more, gjallë. Shekulli 21, do të keshë një librezën e partijës. A ja, qëllë si për ketë punët këta, të ne. Vën keqë, Blerton. Kera. Ndrejo. Më falni, rezultatet kur dalin? Rezultatin ta kalzova. Ke pek, të më falish. Në regu, ditën e mirë. Ditën e mirë. E më re vërtuar. Mirë dita. Zdravo, dobar den. O, dobar den, dobar den. Kako se, dobar si. Dobro, hvala. Ivica od Strumica? Ivica, pa kaj si be Ivica, kje piješ, kje jadeš? Ne, falimendera, Ivica be, falimendera. Ivica. Ej, Ivica, ajde, kaži što... Pa, Sivija, čataj, kam arda me Sivija mu. Tvoja Sivija, da. Po kaži malce što diplomira. A, vaga, druže, un dija pak Shqipa, aha. Shqipa... Sunt studirat makedonski jazik. Makedonski jazik. Ali ja može da pričam ušte albanski, Shqipa majer pak foli. Znaš, znaš albanski, diš? Pa, znam, znam. E? Albanija golema, šumija. E, šta je loči da bëš, te Ivica? Te ne hiš da opiš gju Shqipe, se ne kina mungije skuadri këta. Molim? Kina për gju Shqipe. Da opiš albanski jazik. Ja, da, da, albanski? Po, nema kuadru. Nema.
Pa da, ve, može. Ivica? Mundot. Ajde. Palimenderita, Šoma. Hvala na šoma, ti, zemi za deca. Ne, be, ega, pa ne, nemoj zemi. Da se, a? Ajde, prijatno. Hvala mnogo, ej. Čemu davam na mojice deca, hvala. Ćao, čao. Ajde, na zdravlje. Ej, obuča. Džibone vaš tate? Džibone. Atme djus šipe, magistratur, doktoratur. Ja. Kit, poezija, ja. Kšeš krujte zdrave, atme tje doni nečove djus šipe tape. Sikša. He me puče, nuk i diš te kto pom. Kjo demokracija moderne. Pat ljočkne partijs që qa pomna. Ej.